Dina të Tiranë edhe gjakftohtë edhe unë mujna me konë Tiranë. Po, ati ujku Shijakut, ati e shifsha nerën e familjes, se që aty më Shqipnin pati, para se me dalë prej Francë, ka thonë kur të vinë në Shqipëri dhe ja maj karin goj, erdha në Shqipni, rash në burg, dola prej burgu Shqipnis, jeni për burg se do me të kap të kap, o vlla. Që, a u kap deri uji. Kush do me të kap të kap, ju më keni pas gjithë ditën me live hap kam thonë, vetëm mu s'keni që me më thonë, rob. Gjithë ditën me live hap keni pas, mes Tiranës, mes Dorsit, mes Kuksit, s'po tham kun tjetër. Po, edhe të shkruajmë prapë, me bo me shku në shtëpi thotë pse s'del jashtë. Ne? Po ja, mërë vlla, po kam i problem, unë shoku i ika se kam pas po sa sherra që aty në Shqipëri edhe do me ma qu qeshin atje për gjykim. I thash para se të më qinë brekët, thash t'iki. Ik del ka Evropa, se si e për Shqipëri te. Po si jam o vlla, po ik se të morim qafë, unë jam drejt e drejt, o shoku jam, pak burg kam bon 12 vjetë e ca. Na mërë zotim qafë. E që shto, Flori, qa thuhet në gjani mirë, a? Mirë të zotin. Na, hajtë më mirë. Dina të Tiranë edhe gjakftohtë edhe unë mujna me konë Tiranë. Po, ati ujku Shijakut, ati e shifsha nerën e familjes, se që aty më Shqipnin pati, para se me dalë prej Francë, ka thonë kur të vinë në Shqipëri dhe ja maj karin goj, erdha në Shqipni, rash në burg, dola prej burgu Shqipnis, jeni për burg se do me të kap të kap, o vlla. Që, a u kap deri uji. Kush do me të kap të kap, ju më keni pas gjithë ditën me live hap kam thonë, vetëm mu s'keni që me më thonë, rob. Gjithë ditën me live hap keni pas, mes Tiranës, mes Dorsit, mes Kuksit, s'po tham kun tjetër. Po, edhe të shkruajmë prapë, me bo me shku në shtëpi thotë pse s'del jashtë. Ne? Po ja, mërë vlla, po kam i problem, unë shoku i ika se kam pas po sa sherra që aty në Shqipëri edhe do me ma qu qeshin atje për gjykim. I thash para se të më qinë brekët, thash t'iki. Ik del ka Evropa, se si e për Shqipëri te. Po si jam o vlla, po ik se të morim qafë, unë jam drejt e drejt, o shoku jam, pak burg kam bon 12 vjetë e ca. Na mërë zotim qafë. E që shto, Flori, qa thuhet në gjani mirë, a? Mirë të zotin. Na, hajtë më mirë. Dina të Tiranë edhe gjakftohtë edhe unë mujna me konë Tiranë. Po, ati ujku Shijakut, ati e shifsha nerën e familjes, se që aty më Shqipnin pati, para se me dalë prej Francë, ka thonë kur të vinë në Shqipëri dhe ja maj karin goj, erdha në Shqipni, rash në burg, dola prej burgu Shqipnis, jeni për burg se do me të kap të kap, o vlla. Që, a u kap deri uji. Kush do me të kap të kap, ju më keni pas gjithë ditën me live hap kam thonë, vetëm mu s'keni që me më thonë, rob. Gjithë ditën me live hap keni pas, mes Tiranës, mes Dorsit, mes Kuksit, s'po tham kun tjetër. Po, edhe të shkruajmë prapë, me bo me shku në shtëpi thotë pse s'del jashtë. Ne? Po ja, mërë vlla, po kam i problem, unë shoku i ika se kam pas po sa sherra që aty në Shqipëri edhe do me ma qu qeshin atje për gjykim. I thash para se të më qinë brekët, thash t'iki. Ik del ka Evropa, se si e për Shqipëri te. Po si jam o vlla, po ik se të morim qafë, unë jam drejt e drejt, o shoku jam, pak burg kam bon 12 vjetë e ca. Na mërë zotim qafë. E që shto, Flori, qa thuhet në gjani mirë, a? Mirë të zotin. Na, hajtë më mirë.